tërë do shë me bo një video për këtë kanal një YouTube Koha Shtesë. Sepse më ka heqë një koment, tani ky çuni këtu, nuk e di nga vjen ky, po lidhje të mira do të kërë për derisa arrin të ketë bëj intervista me njerëz të rëndësishëm. Ka i konë shumë bulloll iqe, po hasmo. Them se do e heqë e këtë subscription, sepse nuk pëlqeu si u solltu. Atëherë, ka karikuar këtë videon që ka emrin Ulën zërin kur u transmetua himni shqiptar. Ofendimi që i bën raj Shqipërisë na nxjerrën keq. Sipas këtij, edhe unë shkruajta te video. E shkruajta koment. Nuk është e vërtetë sepse unë kam regjistrimin e ndeshjes, kupton? Edhe nëse doni ju, shkoni te ky sito që ka emrin Footyfull. Futi, futbol, full, me fjallë që mund të shofë është ndeshjet vend Shqipëria, kupton, të Riqerka, të e sërsh këtu, edhe tjetë ndeshjet që ka bërë Shqipëria, i shef aty gjitha, plota, kur hynë të kjo këtu për shumë Italia e Shqipërin, ke këtu disa opcione, kur është shtyp to play. Edhe një nga këto, pra ta stopojmë për ndryshe na bllokojnë video. Edhe një nga këto është raj. Atëre, raj kush ishte? Ita, ja, kjo këtu. Raj, shef? Full match. Që të shtypë tu, shetë tamam regjistrimi që ka bërë aji. Ok? Kështu që, unë i shkrujte dhe komenti, kërë bëni e këtë video. Që si mas këtit, raj pas ka ullë zani, kërë kanë fillu me kënu hymnin e Shqipëris. Budo liqë, ama. Ato, puna është që njerëzit nuk kuptojnë që futbolli është gjë shumë e rëndësishme për atë që komandojnë këtë botë. Edhe ato dunë që njerëzit jenë si debile për futbolin. Edhe do ullë ka Italia. Itali, Shqipëri, na ishi komandon botën i ka të dyja shtetet. Nuk e rrët bëtë dhe nuk bënd të pik pislicish. Pislicish, përse. Dhe mon, kur një gjonë dhe fjarë dhe hymni dhe mon. Nese, me dy lafe, ky më shujti komentin i thashun, oh, më stuj budo ligjës, stas një staka ullë zani, shko shqipë registrimin, e rajt, është akoma në internet, atë kjo sito këtu si shpërja u të rëgoj, shife, edhe shife sa të ka unullë zanin. Ky, përmendimin tim, masi një person të thot, je të thamë budaliqe, nuk është këshu. Qa edhe i shkujta pësaj, nuk është të duhet bësh video se zbën, kur s'ke qa me thanë. Pësaj, kjo është shenjë që ky hap, ve lafe, ve në këshu gjona që ka paska nëndë, pa bo Riqerka, pa të kërku me vërtet, me verifiku që është apo se është vërtet që për të vend këtu. Ta këshu që kjo nuk është shumë shenjë mirë. Unë mund të dhe tja falin që se im kërkon falje. Që se tim kërkon falje, Emilian, se si e ka emë në së kujtoa të një. Që se kërkon falje, atëre, tu të okej. Por, më ka heqë komentin, unë i thash, që nërë e men, tjetëri të thot, ke bo gabim, jetu gabu, ka regjistrimi, njerëzit edhe kanë regjistru ndeshjen, len nam që ose vazhdon e len këtë video këtu akoma, që thu që të kanul zanin të hymni, kur sështë e vërtet, unë nuk mund tja vej tani këtu, përshkoni shive një vetë, se në që se vej këtu jemi të YouTube, edhe na blokojnë videon. Shkoni shifin i vetë, këtu e kënë, shtypit e raj këtu, edhe ke 2 orë ndeshje këtu, pjesa parë dhe pjesa 2 bashkë, edhe vejnë e 2 të momenti kër këndojnë hymnin, shifin i e kanë ullë apo së kanë ullë zanin. Kështu që kur tjetërit thot që i e gabu, ti du t'i thush falenderit që u gabova, edhe plus du t'vit turp që ke van një lajmë të vit të kanali jot, që sësh i vërtet pa bo kërkimin për para.
Kjo është shenjë shumë e keqe. Do me thanë që ti ven lajme të ky, kanal ka ashtes vetëm me bo klik me të rejsh njerëzit. Kur për mendimin tim s'ka as nevojë, sepse bon interesa, interesante. Kështu që kërko falje, sepse për mu, gjata ta kam vanë atë vijën, si i dhejnë, njoni që publikon diçka me thasha theme, me budolliqe dhe pa e verifiku vetë, nuk është shenjë mirë. Kështu që kjo është, kjo më ka bloku nga kalani, në fjallë më ka heqë komentin dhe mija nuk dalin dhe të mo, edhe vazhdon len këtë video kur përderisa më ka shujt mu komentin, e din që ka gabu këtu, sepse unë ta demonstroj që ka i gabu. Atëherë pse e len akoma këtë video këtu, sepse i pëlqen që të ketë këto. Trafiku, se trafiku për këto njerëz është lek. Kupton? Ja, ky është kostes. Ciao.